Detyrimi për të hyrë në punë me certifikat vaksinimi për administratën, punojësit e supermarketeve dhe qendrave tregëtare i ka dhënë efektet. Edhe në Shkodër, numri i qytetarëve që kërkojnë të vaksinohen ka shënuar rritje në ditët e para të vitit të ri. Nga 1 janar deri në ditën e sotme ne kemi arritur të bëjmë rreth 1000 vaksinime për sa i përket qytetit të Shkodrës dhe bashkisë Vallëzes. Ndërkohë, 53% e banorëve të bashkisë konsiderohen të imunizuar. Të vaksinuar me dozën e parë dhe dozën e dytë dhe dozën e tretë jemi në proces. Por, siç edhe i druheshin mjekët pas festave janari, ka nisur me një rritje të ndjeshme të numrit të infektimeve. Në 24 orët e fundit u zbuluan 78 qytetar pozitiv me COVID. Për shkak të festave, të cilet kanë bërë të mundur grumbullimet dhe kontaktet e ngushta me njëri tjetrin, kemi rritje të rasteve pozitive në rrethin e Shkodrës. Mund të them më shumë se që kishim menduar. Neve kemi qenë në komunikim të vazhdueshëm për sa i përket shkollave dhe universiteteve, sidomos tani me fillimin dhe me rritjen e rasteve. Higjiena dhe izolimi mbeten këshillat kryesore për të parandaluar zinxhirin e infektimeve. Inspektoriatët ndërkohë paralajmërojnë kontrole për punonjësit që tashmë e kanë detyrim të shkojnë në punë me pasaportën e gjelbër.